Tretë vdekur dhe dy të plagosur është bilanci tragjik i tre aksidenteve të ndodhura gjatë ditës së njëjtë në Pogradec, Laçë dhe Milot. Aksidenti i parë u regjistrua rreth orës 16:45 minuta në lagjën nr. 1 në Pogradec, ku një automjet tip Benz me targa PG5287B ka humbur kontrollin dhe është përplasur me një pemë, duke përplasur aty edhe dy kalimtar. Përplasja ka rezultuar fatale për njërin prej kalimtarve, përkatësisht 55 vjeçarin Bashkim Pera, i cili mbeti i vdekur në vend. Ndërsa shtetasi Fahri Naziri, 56 vjeç, është dërguar në gjendje të rënë në spital. I plagosur rënë nga ky aksident ka mbetur edhe drejtuesi mjetit Sinjaku. Blut bën të ditur se shkaki i aksidentit ka qenë shpejtësia tepër e madhe, me të cilën drejtuesi mjetit Renato Sinjaku ka qenë duke drejtuar mjetin. Pothuajse në të njëjtën kohë me aksidentin në Pogradec, një aksident tjetër i rënë me pasoi vdekjen e një personi u shënua në Laç. Një i moshuar rreth 75 vjeç ka gjetur vdekjen e menjëhershme pasi u përplas me një makinë. Në momentin e aksidentit i moshuar ishte duke lëvizur me një biçikletë dhe policia në vendin e ngjarjes po heton mbi ngjarjen. Ndërkaq që rreth orës 25:15 minuta të mbrëmjes së të njëjtës në Kurbin u regjistrua një tjetër viktimë. Aksidenti ndodhi në fshatin Skuraj në rrugën e Kombit, ku një furgon i cili drejtohej nga 52 vjeçari prej Kuka përplasi për vdekje 77 vjeçare Dava Marku, teksa kjo e fundit i preu rrugën. Në ngjarje mbërritën menjëherë forcat e policisë, të cilët shoqëruan edhe drejtuesin e mjetit.